Ministria e Drejtësisë Albulena Agjiu ka publikuar të gjeturat e raportit të Inspektoratit të Ministrisë së Drejtësisë mbi rastin Astrid Dehari. Agjiu tha se ka kërkuar inspektim për të sqaruar zbatimin e procedurave brenda shërbimit korrektues të Kosovës nëse zyrtarët përgjegjës kanë zbatuar detyrat në përputhje me legjislacionin në fuqi. Marja dhe posedimi i incizimeve të kamerave me aprovim të ish drejtorit të qendrës së paraburgimit në Prizren, Destan Zogaj, tek zyrtarët Ylberto Palli, Burim Buleshkaj dhe antar nga komisionit tjetër përbën shkelje të legislacionit penal dhe legislacionin përkatës për mbrojtjën e të dhënave. Tutje, Agjiu tha se incizimet e kamerave të sigurisë nga krye inspektori i Ministrisë së Drejtësisë dhe zyrtarët e shërbimit korrektues të Kosovës janë marrë para se ato të merren nga policia. Agjiu ka shtuar se sipas raportit të inspektoratit, krye inspektori Ylberto Palli në vitin 2016, lidhur me rastin në fjalë, ka nxjerrë dy raporte kundërthënëse, njëra me datë 14 nëntor dhe tjetra me 21 nëntor. Ku raportin e datës 14, ky fundit e mohon, pra këtë të cilën e kam para jush, i njëti e mohon që ekziston si tillë, në fakt e mohon edhe në shkrimin i cili është këtu. Dhe po ashtu, mendoj që tani i takon organeve të ndjekjes që të zbardhin nëse ky raport është i falsifikuar dhe nëse po nga kush, apo në anën tjetër nëse kryeinspektori nuk po e thot të vërtetën. Po ashtu, sipas ministrës, Inspektorati i Ministrisë së Drejtësisë ka trajtuar edhe shqiptimin e masave ndaj personave përgjegjës dhe transferet e tyre në qendrën e paraburgimit në Lipjan në vend të suspendimit të menjëhershëm të stafit përgjegjës, siç ndodh aktualisht. Deklaratat e zyrtarëve përgjegjës konstatojnë veprimet kundërthënëse të paqarta dhe lë dyshime të mëdha për manipulim të provave dhe deklaratave të aktorëve të përfshirë në këtë rast.